për një kohë të gjatë po përsëritet në kuvendin e Republikës së Kosovës. Megjithatë, nuk ishte majoranca ajo që e bllokoi, ishte vetë opozita ajo që refuzoi të jetë aktive në pikat të cilat ishin në agjendë për të trajtuar sot sipas dakordimit në mbledhjen e kryesisë së kuvendit. Majoranca është deklaruar për qëndrimin e saj, gjithsesi grupi ynë parlamentar tashmë për disa muaj me radhë ka treguar se nuk e mbështet propozimin për tërheqjen e 30% të fondit të kursimeve pensionale, dhe kjo ka të bëj ekskluzivisht me ruajtjen e mirëqenjes së qytetarëve në kohën kur ju duhen këto mjete, në moshën 65 vjeçare, me ruajtjen e sistemit dhe stabilitetit financiar të Republikës së Kosovës, e gjithashtu edhe me faktin se një tërheqje e tillë potencialisht nuk do të ndikonte tek shtresat në nevojë. Disa fakte të cilat vazhdimisht janë prezantuar, por duket se humbin në stihinë e diskutimeve apo propagandës së opozitës, kanë të bëjnë me argumentin se në fakt me 58% të fondit aktual të mbledhur do t'ju ndahet 90.4%, përderisa 42% të fondit aktualisht nëse do të shpërndaj, do të shkonin vetëm tek 9.6% e kontribut dënsve. Rjedhimisht, nënkuptohet se më shumë se një numër që nuk do t'ishte, në fakt nuk paraqet një barazi sociale që një numër i konsiderueshëm i kontributënësve do t'kishte 228 milion euro të ndara mjetë këtu të shtresës mesme dhe të lartë, të cilat potencialisht nënkuptohet se do të shkonin ose jashtë vendit, ose në investime të cilat stimulojnë importin. Shto këtu faktin që me dispersimin e një shumë të tillë të mjeteve, afërsisht 600 milion euro, do të ketë një inflacion domosdoshmërisht në tregun në Kosovë, duke e marë parasysh se një numëri madhi kontribut dënsve kanë mjetën shumë pak, ata mund të shpenzojnë ato mjetën në fillim, për pastaj do të balafaqohen me pasojat enorme të rritjes e çmimeve. Pa ndë një mekanizëm për amortizimin e kësaj pasoje. Ajo që farë opozita ka propozuar, fatkecësisht është mbështetur nga të tjerët, unë e kuptoj tendencen dhe e kuptoj natyrisht ndjenjen se gjithë që kanë funde në trustin apo në fundin e kushtimeve pensionale kanë projektuar se ku do t'i shpenzojnë ato, por që kjo është një parashikim tepër afatshkurtër me pasoja afatgjata, qoftë në shkatrimin e sistemit të fundit të kursimeve pensionale, qoftë në pasojat e menjëhershme që i shkaktojnë në tregun në Kosovë. Sot seanca u ndërpret në mungesë të kurimit. Opozita duhet të jetë serioze në raport me pjesëmarrjen e tyre, nuk mund të bëjnë vetëm përzgjedhje të pikave që ata duan të shtyejnë ose të bëjnë blokada të natyrës siç i pam javën e kaluar, duhet t'i kthehemi normalitetit dhe këtë po e themi në vazhdimsi. Ne jemi për dialog politik, e natyrisht bashkëpunim parlamentar, por gjithashtu jemi edhe për korrekci në këtë bashkëpunim dhe jo akuza e linçime të natyrave të ndryshme siç po mundohen opozita të bëjë tani kashi pozitës.